Çfarë më trëm mua? Mua më trëm diçka se spaku do sfumohet nga një gjë. Ja të t'jap një lajm unë. Ilir Meta nuk ndodhet në territorin e Shqipërisë. Po shumë dakord. Sepse është një njeri i cili pritet, ka indicie, ka çakullojnë zëra, ndoshta jemi të gabuar, që mund një nga dosjet e nxehta që kanë spak kanë ardhur letër porosit dhe mund të jetë një nga njerëzit që mund të komunikohet një akuzë për që të merret i pandehur nga kjo gjë. Dhe ky është precedenti i frikshëm që politikanë, cilët kanë vjedhur miliona, sepse Ilir Meta mund të jetojë dhe në hën me para që i ka vjedhur shqiptarëve, aq shumë para i ka vjedhur këtij vendi, mund të jetojë në çdo vend të botës si kapedan. Është hapur një precedent e disa politikanë të cilët priten të gjykohen, flasim kemi, se sot kemi për fat të mirë të drejtësisë dhe për fat keq tyre, kemi sot ministra në burg, ish ministra në burg, deputet në burg, kryetar bashkish në burg, cilët janë akuzuar për korrupsion dhe spaku ka shkuar me letra të kopësiturat e kata, se datat pafajshëm thoshë, se çdo kush që akuzohet do të jemi pafajshëm. Dhe në fund fare gjithë kërkuan gjykim shkurtuar për të marrë ato lehtësirat që jepin ligji.